Shkollat e sistemit parauniversitar pritet që të nisin në 14 shtator, por mënyra se si do të organizohet dhe të zhvillohet mësimi është ende e paqartë. Por ajo që është më shqetësues është fakti se kjo ministri ende nuk ka një plan se si do të realizohet distancimi social dhe nëse do të punësohen mësues të tjerë për mësimin me dy turne. Pikpyetje tjetër që do përgjigje është edhe fakti se ku do të shkojnë nxënësit që aktualisht ishin pa shkollë për shkak të tërmetit. Si do të realizohet distancimi social kur dihet që disa shkolla e bënin mësimin me dy turne. Për të gjitha këto ora News mësoi se ministria është ende në diskutime sipër dhe do të dalë shumë shpejt në një plan, por Selia Blu deklaron të kundërtën. Nga Ministria e Arsimit, ish-deputeti Albana Vokshi akuzoi qeverinë se nuk ka asnjë plan dhe as financime për të bërë mësimin në shkolla dhe se për këtë janë të shqetësuar të gjithë, prindër mësues e nxënës. Vendimi i qeverisë për rihapjen e shkollave pa marr asnjë mas paraprake, pa shtuar asnjë qindark në fondin e buxhetit të arsimit, është sa i papërgjeshëm, aq edhe i rrezikshëm. Së pari, me sa turne do të zhvillohet mësimi, ndarja në turne dhe ulja e numrit të nxënësve në klasë do të kërkojë rritjen e numrit të mësuesve dhe mësues vendimës. Masat anti-Covid lidhen së pari me higjienën, por në shkollat tona nuk ka as ujë të rrjedhshëm. Sipas pyetësorit të vënë në dispozicion për nxënësit, prindrit dhe mësuesit, 87% e të anketuarve kanë zgjedhur që mësimi të zhvillohet në klasa.